Kjo vjen jena juve. I vjen mbeturinave të atyne që i gjuj njeri. Po, që isha thuj qytetarë për neve, për stojnë për me tunë. Stojnë për me tunë, që ti kamionin tunë, kur të afromi më shku me morë me shërby bërllugun, me morë bërllugun, na thëjnë, në fshetin e mund, na thëjnë që e pivjania se erdhën bërllugzia. Do thotë, kur shko që erdhën pastrimi me morë. Nuk ju vjen jena juve. I vjen mbeturinave të atyne që i gjuj njeri. 2008 mund ka shkelë, sot jam me pasuje zhak, të folë kolegë, më nimujnë në krah punë, së mbojnë kolegë. Kolegë të mbojnë. E këta kishim. Edhe sot ka pasoje. Ja, sot kam pasoje. Se kur të rrokin kanë herë, që nuk është mirë, për shembull na gjithë i ruajmë këtij. Se dhe mas kur në shakrua. Se ka herë shkretë, ne ka herë sot mirë, ka herë çdo sot. Na po lypëm punë, po lypëm rrogat. Edhe naftët e sansë po lypëm. Po as po na përgjigjen. Na i dojmë qatë pare tona më mëri më komp, na me pos na karburant për kamiona, qyre kamionat tonë, me pos na karburant, me një herë na dolmi nesër, nesër na dolmi, me na plotësu kushtet tona, edhe fëmija tonë më rëdujnë me hongën e me pisë sikur këtyne. A të strota më në setra ty, a? Jo, se unë në matrash. Se unë? Jo, në matrash. Faleminderit shumë. Gruja ko me thranë.